Tensionohen më shumë marrëdhëniet mes Izraelit dhe Palestinës. Zyrtarët palestinezë ngrenë sërisht akuza mbi Jeruzalemin zyrtar, si përgjegjësin kryesor për vdekjen e liderit Yasser Arafat. Kjo akuzë ngritur nga kreu Komisionit Hetimor Izraelit, që ka investiguar vdekjen e tij në vitin 2004, është përforcuar dhe nga raporti ekspertëve zviceran. Sipas këtij dokumenti nga ekspertiza mjeko-ligjore, është gjetur lënda radioaktive polonium. Kjo lëndë vdekje prurëse ka rezultuar të jetë 8 herë më e lartë se niveli normal. Kjo sipas ekspertëve mund të jetë shkaku kryesor i vdekjes Arafat. Në vitin 2004, presidenti palestinez Arafat ndroi jetë në një spital ushtarak të Parisit pasi papritur ndjeu shqetësime shëndetësore. Hetuesit palestinez thanë se kemi të bëjmë një vrasje ndërsa Izraeli mohoi të gjitha akuzat që u ngritën ndaj tij.